Ambasadori e Bashkimit Evropian në Tiranë Romana Vlahutin dhe familjarët e saj janë 24 orë në ruajtjen e policëve të armatosur, sidomos kohët e fundit i arritur kërcënime mbi të, dhe kjo ishte qartë pasi do ishte vështirë të zbatojë një reformë gjyqësore në Shqipëri me korrupsion endemik, saqë edhe vetë brendshmit janë habitur nga presioni i madh. Kështu shkruan gazeta e njohur austriake Der Standard, e cila e kushton një artikull të posaçëm këtë të mërkurë reformës në drejtësi në Shqipëri. Shkrimi vjen me vështirësi që ha zbatimi i reformës, duke kujtuar punën dhe këmbgulin e ambasadorve Lude Vlahutin. Për herë të parë në historinë e gjyqësorit shqiptar, kërkohet heqja e prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar, madje disa prej tyre janë të lidhur dhe me kriminal që kanë instaluar njerëzit e tyre në politikë, dhe kjo ka shkaktuar shumë nervozizëm. Në shkrim kujtohet edhe fakti se ambasada amerikane në vend ka vendosur refuzimin apo bllokimin e vizave për zyrtar, gjyqtar e prokuror. Këta të fundit thuhet më tej kanë nisur të kenë frikë për kriminalët që kanë liruar, duke përfituar nga korrupsioni dhe duke rritur pasuritë e tyre, por dhe politikanët janë të shqetësuar, shkruhet më tej, pasi rastet e korrupsionit janë të njohura në vend. Gazeta kujton letrën që ministri LSI-s Petrit Vasili i drejtoi kreut të shtetit për bordin ndërkombëtar të monitorimit, për të cilin tha se është mbi kushtetutën dhe si i till është i papranueshëm. Në fund theksohet edhe sulmi ndaj Vlahutin, teksa u akuzua si sorosiane, se sa nervoze janë bërë oligarkët në Shqipëri, e tregon fushata aktuale kundër Vlahutin, ambasadore së Bashkimit Evropian. Ajo akuzohet se është e lidhur me miliarderin dhe filantropin George Soros, për pjekjet e ngjashme për diskreditim ka patur për një kohë të gjatë edhe në Maqedoni, shkruhet në gazetën austriake.